E kuptoj. Edhe një pyetje të fundit, përfshirja e vetëvendosjes në zgjedhjen e Maqedonisë së Veriut, Maqedonia këtë vit, vitin që vjen, edhe për pak ditë futemi në vitin e ri, ka zgjedhje. Çfarë po kërkon Albin Kurti? E provojnë në Shqipëri, tani do ta provojnë Maqedoninë të Veriut. Çfarë i duhet kjo përfshirje atij në këto zgjedhje? Më duket që e para për të larguar vëmendjen nga Kosova. Dhe Zoti Kurti është po tregon që është gjithmonë më shumë interesant për ta bërë këtë punë. E bëri me Shqipërinë, po në Shqipëri rezultati ishte jashtëzakonisht gënjyes. Dhe unë besoj që i tillë do jetë në Maqedoninë e Veriut. E parlamentoi që në gusht në vizitën e tij, por harron që shqiptarët kanë një problem shumë më të madh tashmë atje. Ju e dini që VMRO-ja gati po bllokon gjithçka sepse nuk do që propozimi i BDI-s të jetë në fuqi dhe shqiptarët të kenë kryeministrin e tyre të paktën për 100 ditë deri në zgjedhje. Dhe unë besoj që në ekuacion tashmë edhe futja e vetëvendosjes krijon shqetësime për mënyrën se si e shikojnë faktorin shqiptar, që është faktori i cili do të përçajë, sepse kur përçan shqiptarët, ju e dini, ai është bashkuar tash me brenda lëvizjes LEN, me opozitën. Krijon tendenca të tilla me opozitën. Logaritë pastaj se ç'mund të bëj për vetë mund të rrisë kjo pikërisht këtu beni mund të rrisë nacionalizmin brenda komunitetit maqedonas që është edhe shumicë të maksimalizojnë ndoshta edhe votat e tyre këtë edhe kaq është shumë dhe keni shumë të drejtë që jep një lloj karburanti nxitës për ata që të votojnë po fati jonë i madh është që VMRO DPMEA është shumë e ndarë me socialdemokratët e LSDM-s. Ky është i vetmi fat që kemi. Ndërkohë që më vjen keq ta them, ne duhet punonim shumë, ashtu siç ndodhi në Serbi, të paktën që duhet të ishin të bashkuar shqiptarët. E para sepse gjendemi para sfidave që ne këto po flasim para më përpara. Shqetësimi tash është lufta dhe nuk është më as dialogu, as gjë tjetër. E thanë shumë mirë dje media kosovare që drafti duket që është i përfunduar ndërmjet Serbisë e Kosovës. Kjo rezistenca që bëhet në dukje e Zotit Kurti është thjesht sa për të fituar disa pikë, po gjithçka ka mbaruar. Sepse i gjithë projekcioni është projekcioni të ardhmes, projekcioni i luftës. Dhe ne s'kemi kohë, po ndoshta mund të flisim më shumë edhe për rastin e Malit Zi, domethënë që Serbia po fiton jashtëzakonisht pikat. Do të flasim në vitin e ri, sepse do ketë përfunduar ndërkohë edhe regjistrimi i popullsisë duhet jetë në ditët e fundit apo është mbyllur në fakt, thjesht priten rezultatet dhe aty do të shohim vërtet se çfarë po ka ndodhur në Malin e Zi.